Nardi, se ke edhe eksperiencën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për një kohë shumë të gjatë. Lajmi sa rëndësi ka renditja e kandidatëve në fletën e votimit dhe renditja e subjekteve politike? Lajmi i parë i gëzueshëm besojon që vjen nga kjo matje dhe nga ky prezantim, është fakti që pas kaq vitesh për herë të parë po kalojmë numrin 2 të kandidatëve. Dhe unë këtë e konsideroj një diçka shumë pozitive. Sepse tregon një tendencë për të dalë nga dikotomia politike e cila në gjykimin tim para prak dhe mos qofshë e gabuar shprehet pasaj edhe në të gjithë pjesën tjetër sondazheve në një pjesë të madhe të të dhënave. Sa i takon lehtësisë së votimit, besoj se është do të jetë shumë e lehtë. Qytetarët shqiptar janë shumë të informuar dhe rastis që përtej faktit që ne kemi një pjesëmarrje në zgjedhje që vërtitet diku nga 44 deri në 48-49%, në fakt kjo korespondon me një vlerë pothuajse maksimale të qytetarëve që jetojnë në Shqipëri që marrin pjesë në votime. Vendoret ka një përjashtim, janë pak më të ulta, unë besoj që pjesëmarrja do jetë me ulët, edhe për arsye të subjektive dhe objektive që ne mund t'i përmendim në vijimsi të bisedës. Por besoj që është e lehtë, është lehtësisht e gjendshme dhe subjektet fleta është përgjithsisht merren masa që të jetë lehtësisht e identifikueshme nga votuesi, nga zgjedhësi dhe sidomos për çështjen e besoj e kandidatëve për kryetar nuk do ketë. E vetmja gjë që duhet të ruajmë është mos ripërsërisim atë fenomenin e fletëve të votimit në kutitë e gabuara. Këtu duhet të jenë më të vëmendshëm qytetarët për të mos ngatruar për të hedhur tamam te kutia e antarëve të Qillit Bashkiak dhe te kutia e kandidatit. Ne kuptoj.